Flasim se sa ka ndikim agjërimi i Ramazanit në moralin e besimtarit. Pikrisht për këtë temë do të jemi të shoqëruar dhe do ta trajtojmë së bashku me të ftuarin tonë në studio. Ai është Nusret Abazibra, kryeman i Këshillit të Bashkisë Islame të Rrobecit. Hoxha, selam aleikum, mirë se erdhët. Atëherë hoxha, fillimisht na përshkruani këto ditët që kaluan të agjërimit. Gëzimi më i madh është ajo që apo që të jep vullnet që ti ka përsejsh të gjitha këto vështirësitë është ai gëzim për të cilën na ka paralajmëruar pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur do të takohemi me Allahun e Madhrishëm në atë moment kur ta gjejm agjërimin ton pranë Zotit. Prandaj ai është gëzimi më i madh dhe shpresa më e madhe dhe mënyra më e fortë që na nxit që të i ka përsejmë gjitha këto vështirësi për arsye se ajo është më e lartë dhe më e rëndësishme. Zotin synimi çdo besimtari është me arritjen e asin e Allahut. Përveç obligimit të Ramazanit, besimtarët obligohen të kryen edhe obligimet të tjera nga Allahu i Madhruar. Adhurimi sa ka ndikim në moralin e besimtarit? Po duke marrë parasysh se Islami është fe e kompletuar në gjitha aspekte dhe ka ardhur me një synim të qartë që njeriu të punojë sipas këtij plan programi, prandaj është e rregulluar çështja e lidhshmërisë së tij me Krijuesin. Po ashtu janë të rregulluar nëpërmjet adhurimeve, ibadeteve dhe rregullimit i raporteve ndërnjerëzore. Prandaj lidhshmëria e sjelljes, moralit të njeriu, edukatës njeriu është e lidhur ngushtë me besimin, për arsye se besimi i sinqert është ai i cili jep dhe prollon moral dhe sjellje të mirë. Dhe kundërta, nëse njeriu nuk e kryen adhurimin ashtu siç duhet, ajo pastaj reflektohet edhe në sjelljen e tij të keqe. Prandaj synimi i gjitha adhurimeve pikëspari është që ti rregullojmë raportet tona me Krijuesin, duke filluar nga namazi, nga se namazi është forma më e mirë, forma më e drejtë, forma më e lehtë që ne t'i afrohemi Krijuesit ton. Mirë po, synimi i namazit nuk është që vetëm ne të adhurojmë vetëm Zotin, po synimi i namazit është që na rregulloj edhe sjelljet tonë. Prandaj Allahu në Kur'an thotë inna salate tanha anil fahshai wal munkar, me të vërtetë namazi ndalon nga fjalët e këqija dhe nga veprat e këqija. Vetvetiu ai i cili është namazli, ai i cili fal namaz, ai automatikisht nuk është në gjendje të bëjë mëkate. Namazi i tij e ndalon që ai të ketë të bëjë mëkate, po në anën tjetër edhe të ketë sjellje jo të mirë ndaj të tjerëve. Po ashtu edhe zekati, që është njëri prej kushteve themelore të Islamit, e ka për synim që përveç tjerash të i forcojë edhe raportet ndërvllazërore, të mbjellë mëshirë
pra atë sjelljen, atë moralin e mëshirës tek njeriu, që të mendoj të tjerët, të solidaritetit, të luftimit të egos, që është shumë problematike, të shumë njerëz që mendojnë të grumbullojnë vetëm për vetveten. E zeqati është shërim i gjitha këtyre smundjeve dhe është shfaqje një morali dhe një sjellje shumë të mirë. Po ashtu kemi allurimin e haxhit, i cili është kulminacioni i islamit. Dhe në të shfaqet barazia e plot, barazia e cila nuk mund të realizohet në asnjë formë tjetër. Pra, me veshjen e dy peshqirve apo i haramave të bardha dhe me këtë veshje barazohen të gjithë. Sikur ai që është më i pasur i botës, sikur ai që është më i varfër i botës, që të i pranohet apo që të ketë mundësi ta kryejë ritualin e haxhit kush zohet me veshjen e këtyre dy rrobave. Pra, këtu nëpërmjet këtyre përveç që arrim në shtrim plot ndaj Zotit, arrim që edhe të përhapim sjelljen e mirë dhe barazinë ndërmjet njerëzve. Dhe i gjithë synimi i islamit është që të mbjell në shpirtin e njerëzve bindjen se njerëzit janë të barabartë dhe njerëzit kanë përparësi vetëm me veprat mira dhe asgjë tjetër. Pasuria nuk të bën që ti të jesh më me vlerë nëse nuk ke sjellje të mirë. Po ashtu edhe dituria nuk bën që të kesh vlerë nëse nuk punon sipas asaj diturie. Pra, në përgjithësi, gjitha allurimet lidhen me moralin dhe me sjelljen e njeriut. Prandaj këtu hyn edhe agjërimi i Ramazanit, i cili është njëri prej momenteve më të rëndësishme dhe allurimeve më specifike që praktikohet gjithsesi në të shfaqen të gjitha format e edukimit të përgjithshëm. Pra, Ramazani është një, mund themi, sigurisht një shkollë, një mujore, e cila çdo besimtar duhet patjetër të regjistrohet në këtë shkollë një mujore, që të kalojë nëpër disa trajnime, disa veprime të cilat do të ndikojnë që ai pastaj që edhe pas këtij muaji të jetë në gjendje të jetë i dobishëm pikëpari, të jetë i nënshtruar ndaj Zotit, pastaj të jetë i dobishëm për veten dhe për familjen. Prandaj muaji i Ramazanit është moment kur edukimi, gjithsesi trajnimi, jo vetëm që është individual, por është edhe shoqëror, nga se të gjithë besimtarët janë aktiv dhe të gjithë bëjnë veprime të njëjta. Po ashtu në gjatë këtij muaji shfaqet ajo solidariteti dhe gatishmëria e xhamatit musliman, e popullit të besimtar, që të ndrojnë edhe formën e jetës e tyre vetëm të përshtaten natyrshmërisë dhe kërkesave që ka ky muaj. Pra, e ndrojmë edhe orarin e xhumit, e ndrojmë edhe orarin e punës, e ndrojmë edhe orarin e ushqimit dhe të gjitha këto vetëm që të bëjmë një trajnim që të arrijmë atë synimin kryesor e që është takvallahu devotshmëria, pra arritja që të jemi të atit që të kemi frikë Allahu xhaleshon në çdo moment dhe në çdo kohë. Po, këtu desha të ndalemi pak më gjerësisht se si agjërimi ndikon dal nga dal në përmirësimin e sjelljeve të besimtarit, në edukatën e besimtarit. Po, pikë së pari, agjërimi është njëri prej allurimeve që në përmjet ti realizohet durzimi plot ndaj urdrave të Zotit. Pra është një cilësi, një virtyt shumë i rëndësishëm dhe që lidhe drejt për zreti me imanin dhe besimin e muslimanit. Pra zatin edhe musliman du të thotë durzimi ndaj urdrave të Zotit. E në agjërim, në përmjet agjërimit, në formën më konkrete shfaqet ai durzim i plot ndaj urdrave të Zotit. Pra syu se Allahu i madhreshëm po na urdron që prej syfyrit, në syfyr të ndërpritet çdo lloj aktiviteti i ushqimit, i pijes dhe kënaqësive intime deri në iftar. Pra ne e fillojmë agjërimin me urdhrin e Allahut dhe po ashtu edhe e fillojmë mos agjërimin, gjithsesi e marrim ushqimin po ashtu me urdhër të Allahut. Pra, dhe kjo është një virtyt që e përgatit dhe e nxit besimtarin që të jetë i gatshëm të sillet edhe me obligimet e tjera në këtë formë. Pra, kur i kërkon Allahu diçka prej neve, atëherë ne duhet atij të dorëzohemi pa kurfar luhatje dhe agjërimi është njëri prej atyre momenteve apo njëri prej allurimeve që e nxit besimtarin që të ketë këtë virtyt të lartë. Po që është virtyti ende më i rëndësishëm gjatë këtij agjërimit është edhe shfaqja e vërtytit të apo bindjes së mbikëqyrjes Allahut. Forma më e drejtë, forma më realiste që shfaqet
ky lloj bindje e mbikëqyrjes Allahut është në agjerim. Zaten njeriu mund bëj shumë veprime në mshefsi. Agjerimi na mëson që duhet të bëjmë çdo punë vetëm për hir të Allahut. Dhe agjerimi na mëson që të mos kemi nevojë gjatë punëve dhe sjelljeve tona të shiqojmë majtas apo djathtas, të shiqojmë a na përcjell dikush apo jo. Për arsye se agjëruesi e din se është doherë në mbikëqyrjen e Allahut. Dhe ai ka mundësi të mos agjëroj dhe të paraqitet se është agjërueshëm. Dhe bindja e tij, largimi i tij, abstinimi i tij nga çdo lloj kënaqësie e cila shpirti i tij ia do, mirë po për hir të Allahut e lën, atëherë padyshim e bën që të mbillet vërtyti i mbikëqyrjes së Allahut e që është shumë i rëndësishëm, nga se njeriu i cili e ka në bindjen e vet se Allahu është duke i mbikëqyrur atë, duke i kontrolluar veprimet e tij, atëherë ai çdo herë ka kujdes dhe i kontrollon veprimet e veta. Prandaj, ashtu siç jemi mësuar që gjatë agjerimit të mos gabojmë, ha, është një ndjenjë e mbrëmshme, çdo herë agjëruesi ka kujdes të mos e merr ushqimin. I kujtohet, ha, s'bën me marr ushqim apo s'bën me marr pije, edhe pse ndonjëherë habitet, ha, mund të habitet dhe të marr, ha, i bjen mend se është ndaluar dhe nuk e merr. Agjërimi na mëson që kështu duhet të agjërojmë edhe jashtë Ramazanit ndaj ndalesave të tjera. Pra agjëri duhet të agjërojmë edhe ndaj harameve të tjera dhe duhet çdo herë të kujtojmë se nëse gabojmë diçka na kujtohet se Allahu këtë e ka ndaluar dhe të largohemi prej saj. Po ashtu agjërimi prej virtyteve të tij apo prej gjërave që ndikojnë në moralin e njeriu është se në të mbjell atë cilësinë e durimit, sabrit, për cilën padyshim është virtyti më i lartë. Ai i cili e posedon durimin, sabrin, ai ka arritur shumë. Dhe ky sabër apo ky durim shfaqet në gjitha llojet e tij, pra durimi ndaj vështirësive dhe durojmë ndaj vështirësisë prej ushqimit pa uris, durimi në kryerjen e veprave të mira. Në këtë rast padyshim njeriu për me agjërua duhet me pas durim, për arsye se është nuk është e lehtë, dhe durimi duke u larguar prej ndalesave, që në këtë rast është edhe haja dhe pija. Në anën tjetër, agjërimi përveç që na mëson Allahu i Madhërisht që të adaptohemi dhe të mësohemi që të për hir të tij të jemi në gjendje të largohemi prej ushqimeve që shpirti ynë na don. Në anën tjetër, agjërimi është një moment kur besimtari e arrin atë luftën e cila është çdo herë në vazhdimsi me të. E luftë ajo e luftë e brendshme, luftë me epshin e tij, luftë me nefsin e tij. Dhe këtu vjen ajo fuqia e shpirtërorës ndaj asaj fizikës dhe asaj materiales. Pra, edhe pse trupi ynë e kërkon ushqimin, ne jemi ata që në përmjet dorëzimit ndaj urdhit të Allahut e mbizotrojmë atë dhe e kontrollojmë atë. Dhe njëriju i cili është i dorëzuar mas dëshirët e tia, mas epshevët e tia, është njëriju i dopt. Njëriju i cili mund të mashtrohet shumë shpejt, mund të bëj gabime shumë të mlaja. Kurse njëriju i cili është në gjenje të i kontrolloj dëshirat e tia, e në këtë rast dëshiren për ushim, për pije, atëherë pa dëshim a i njëri është në gjenje të i përbaloj edhe vështërsi tjera duke e kontrolluar vetë vetën. Po në anën tjetër, agjërimi nuk është vetëm të largohemi nga haja dhe pija, nga se Allahu është i tillë që nuk ka nevojë që ne të jemi të urritur, absolutisht. Dhe Allahu është shumë i pasur dhe i pavarur nga çdo lloj e mirë, nga çdo lloj pune e mirë e jonja. Pra nuk ka nevojë për allurimet tona, por as aty nuk ka mundësi me i bë as dëm mos allurimi ynë, por e gjitha kthehet në interesin ton. Prandaj nëpërmjet agjërimit duhet besimtari të adaptohet dhe të mësohet se përveç që të agjëroj prej hajës dhe ushqimit, duhet të agjëroj edhe me gojen e tij, që të mos flas gjëra të kota, gjëra që janë të dëmshme, po ashtu të agjëroj me syrin e tij, që të mos i shojë në haram, të agjëroj me duart e tij, të mos prek haram e kështu me radhë. Ngase pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na mëson duke na thënë se ai i cili nuk e lën fjalën e keqe dhe veprat e këqija, Allahu nuk ka nevojë që ai të lëj ushqimin e tij. Pra nuk ka nevojë, nga se kemi edhe hadithe të tjera që thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se ka për njerëz të cilët pi agjërimit të tyre nuk kanë asgjë tjetër përveç se uris. Pra nuk ka nevojë Allahu për urin ton, për etjen ton, por ne kemi nevojë që ta adaptojmë dhe ta pastrojmë epshin ton dhe ta mbizotrojmë epshin ton dhe ta bëjmë për tyre të cilët janë të moralshëm dhe të sjellshëm. Po në anën tjetër agjërimi po ashtu është
një moment shumë edukativ që mbjell në tek çdo person për jetimin e ndjenjes së urisë. E që ka shumë njerëz që gjatë tërë vitit ndoshta asnjëherë nuk kanë mundësi të untohen, për arsye se kanë ushqim me bollëk. E agjerimi është një moment ku çdo besimtar duhet ta përjetojë urinë, ta përjetojë etjen dhe nëpërmjet kësaj tek besimtari shfaqet solidariteti, shfaqet ndjenja e dashurisë dhe rahmetit për ata që nuk kanë ndoshta gjatë tërë vitit. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, nga se shumë njerëz nuk din çka është uria dhe nuk din me i vlerësu nevojat e njerëzve. E agjerimi na mëson që të kemi rahmet, të kemi mëshirë ndaj të tjerëve, nga se edhe vetë muaj i Ramazanit është muaj i rahmetit, muaj ku thot pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, hapen dyrët e xhenetit, në një transmetim tjetër, hapen dyrët e rahmetit, dyrët e mëshirës. E mëshira Allahut është gjithë përfshirëse, është shumë e madhe. Mirë po, për me përfitu për mëshirës Zotit, duhet edhe ne të cilësohemi me këtë mëshirë. Nga se thot pejgamberi sallallahu sallam, men la jerham, la jurham, kush nuk mëshiron, nuk mëshirohet. Nëse don me të mëshiru ai që është në qiell, mëshiroj ti ata që janë në tokë. Prandaj, në përgjithësi, porosit apo ajo rëndësia edukative e agjerimit është shumë e madhe. Ne u përpoqëm të përmendim vetëm pika të shkurta ashtu duke përmendur disa prej tyre që na ran dërmend, edhe pse mendojmë që të mos i hym borx agjerimin, nga se vlera e tij edukative është shumë më e madhe se sa që u tha kjo deri më tash e thash unë. Atëherë hoqë vizia më vonë me dije se do të bëjmë një shkëputje të shkurtë momentalisht, më pas rikthehemi edhe në të tjera çështje. Miq të nderuar, ju vazhdoni të sintonizoni me ne, ne kthehemi pas pak pyetje tjetër për Hoxhën, ndërsa mirëpresim edhe telefonatat tuaja në 0454 94 85. Po, atëherë ne mirëpresim telefonatën e parë, e cila është tashmë në linje. Përshëndetje. Përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam, cila është pyetja juaj? Kam pyetje për Hoxhën e nderuar. Po, pa tjetër, po i dëgjojmë. Jo, mua të Ramazan agjerimi e afrigjet nëse dhjim. Edhe një herë jo lutëm përsërit një pyetjen tuaj. Gjatë mua të Ramazanit, afrigjet agjerimi nëse dhjim. Dhe namazit vetrit në shfarë mënyrë fale. Falënderit që na telefonuat dhe është e qartë pyetja juaj. Aleikum selam. Atëherë hoqë pyetja ishte pra po, ishte e qartë sa i përket vjedhjes, ajo ndahet në dy kategori, në dy lloje. Nëse njeriu vjedh me qëllim, pra i vjen mundi dhe ai vendos që me qëllim të vjedh, atëherë në këtë rast agjërimi i tij konsiderohet i prishur. Dhe ai duhet këtë ditë me kompenzuar. Mm-hmm. Dhe kjo nuk do të thonë, këtu ta shërojmë, nuk do të thonë që nëse ai vjedh dhe i prishet agjërimi që ati pastaj i lejohet që ai të merr ushqim. Jo, ai duhet vazhdoi të mos marr ushqim, as haje as pije. Mirpo ajo ditë duhet kompenzohet për shkak të vjedhjes. Mirpo nëse ati i vjen mundi dhe e mund në një mënyrë vjedh pa dëshirën e tij, atëherë në këtë rast agjerimi i tij është i saktë dhe nuk prish asgjë. Pra nuk ka kurfar mungesë në agjerimin e tij. Po, çështja e namazit të vitrit. Çështja e namazit të vitrit, sikurse shumë çështje tjera, edhe vitri është prej forma e vitrit, janë forma të ndryshme të faljes së tij. Pra është forma e njohur sipas mezhebit Hanefi që falet 3 rekate dhe pas rekatit të tretë, pra para se të shkojmë në ruku ngriten duart dhe marrin tekbir dhe pastaj këndohet duaja kunutit. Mirë po, është edhe forma tjetër, po ashtu e cila ka transmetime të sakta, ajo është që të falen dy recate, pastaj tipet selam, të vazhdohet recati i tretë vetëm me një recat dhe para pasi që të shkojmë në ruku, ngritemi nga rukuja dhe para se me shku në sejdë të bëhet duaja. Por këto janë forma të cilat janë të dyja të pranueshme dhe njeriu është i lirë, gjithsesi besimtari është i lirë ta zgjidhë cilën ai mendon që është i qetë. Atëherë pranojmë një telefonat tjetër apo si duket nuk kemi telefonat, do të vazhdojmë të trajtojmë pyetjet e mesazheve që na kanë rritur hoxhë në këtë numër. Thotë selam aleikum, punoj në një vend ku shërbehet alkooli, am lejohet të punoj njëkohësisht të agjëroj në këtë vend? Po në këtë rast agjërimi nuk duhet të lidhet me këtë lejes, pra agjërimi duhet njeriu të agjëroj. Mm-hmm. Mirë po, a duhet të punoj në këtë vend ku përdoret alkooli?
Sigurisht përgjigje që është jo, pra arsye se servimi i gjërave që janë të ndaluara, pa dyshim që është mëkat i madh. Dhe posaçërisht ky mëkat mund të rritet apo të zmallohet dhe të bëhet ende më i madh kur këtë e bën duke qenë njeriu edhe agjërushëm. Mirpo tash të jepet përgjigje nëse dikush mendon ashtu thuhet që nuk ban të agjërohet kur punon aty, jo, për arsye se do të bësh gabim tjetër më të madh. Prandaj gabim është të jepet, të servohet alkooli, mirpo në anën tjetër agjërimi nuk është i lidhur drejt për drejti me këtë vepër, edhe pse se vapet e agjërimit mund të paksohen, edhe se sa ka shpërblim ai për agjërimit, ato vetëm Allahu e din, për arsye se është duke bërë një mëkat, por obligueshmëria e agjërimit ekziston dhe ai patjetër duhet të agjëroj pa marrë parasysh nëse bën ndonjë mëkat tjetër që është më i madh. Pra mëkati tjetër nuk e justifikon një mëkat tjetër të bëhet këtë rast mos agjërimi. Pranojm tani një telefonat tjetër, përshëndetje. Selamun aleykum. Aleykum selam. Do është ka një pyqe ozë? Po, pa tjetër, vetëm urdhroni. Nëse gabon e shtin diçka në gojë apo pen, a e prish Ramazanin? Është e qartë pyetja juaj, ju faleminderit që në telefonat. Po, pa e qartë. A tere hoqë? Po, prej specifikave të feje son, nëse Allahu i madhrishëm nuk në angarkon nëse bëjmë do një veprim, edhe pse është i ndaluar, po nëse e bëjmë nga haresa, nga gabimi, apo nga dhuna, nga jo dëshira. Prandaj, gjitha gjërat është një regull e përgjithshme, gjitha gjërat cilat e prishin agjërimin, konsiderohen si prishse të agjërimin nëse bëhen me vedije të plot, me vedije, pra dhe me dëshirë, pa ndonjë presion, dhe jo nga haresa, edhe duke ditur se je duke bërë, pra jo nga ignoranca, je ki djeni se kjo pun që je duke bërë, është e dëmshme apo e ndaluar. Në këtë rast, nëse njeriu han ushqim nga haresa ose pin nga haresa, atëherë as pak nuk prish gjën në agjërimin e tij. Agjërimi i tij është i plot, nëse thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai i cili han dhe ushqehet nga haresa, ai është sadak lëmosh që Allahu ja ka dhënë atij njeriu apo atij agjëruesi. Por kjo nuk do të thonë që nëse dikush jemi duke parë që është agjërueshëm dhe ai fillon me gabu, habitet dhe merr ujë apo merr ushqim, nuk do më thënë që ne të heshtim dhe themi se kjo e ka lëmosh, le të vazhdon, jo, nga se udhresa në të mirë dhe ndalesa nga e keqe, çdo herë duhet të shfaqet, po edhe në këtë rast. Prandaj duhet ta përkujtojmë njëri tjetrin që në këtë rast të mos bëjë ndonjë gabim. Dhe në moment që e kupton se ka gabu, duhet të ndërpritet. Dhe jo të vazhdoj thot harova dhe të i shishmohet, pra t'i vije mirë ushqimi dhe ai të vazhdoj deri në fund të ngopet. Atëre pranojmë telefonatën e radhës, përshëndetje. Përshëndetje. Po, cila është pyetja juaj për sot? Pyetja ime është kjo kështu. Më sipari ju përshëndes me selam aleikum. Aleikum selam, rahmetullah. Edhe prej se ju mbo me ti, do me thonë, Ramazanin gjithë e kominu. Allah është problemet. Po, tash është problemi që 5 vjetë jo me terapi, edhe vitin e kalun dhe më thonë 2 avdit i kom njënu edhe më ka duhet me pri se i më kam smut për i depresione. Pa. Dhe shta me vetë hozën e kom gjëna jo. Po, është e qartë pyetja juve. Ju përshëndesim dhe kalu shimë. Edhe ne ju përshëndesim, paqit një ditë të mirë, atër hojtë gjë kuptuat. Po, po. Allah është përbletë motrën për angazhimin e saj të deri më tashëm e cila e përkufizoi me një fjalë shumë të mrekullueshme kur tha se agjëroj peq që sa maj mend, peq që sa që di, pra jam duke agjëruar. Dhe kjo është një vërtet dhe një sjellje jashtëzakonisht e mirë. Po në anën tjetër Allahu i madhreshëm me këto obligime, me agjërim dhe me gjitha obligimet tjera, nuk dëshiron që njeriu të ngarkohet. Por përkundrazi, agjërimi është vetëm një trajnim apo një përpjekje që të edukohet njeriu besimtari, po në anën tjetër të mos dëmtohet. Prandaj, prej kushteve të cilat lirohet njeriu për agjërimit, pra prej momenteve që lirohet njeriu për agjërimit është edhe smundja. Dhe dietarët e kanë përkufizuar llojin e smundjes e cila lejon mos agjërimin. Pra smundja e cila ndikon drejt për drejtin në agjërim. Ajo është smundja që të liron dhe nuk ke obligim të agjërosh.
kurse smundje normale që mund njeriu me pas dhimbjen e kokës, edhe ajo konsiderohet smundje apo dhimbjen e këmbës, edhe ajo është smundje. Mirë po, nëse nuk ndikon drejt për drejti në vështërsimin e agjerimit, atëherë ajo nuk është e justifikueshme që të mos agjeroj. Kurse nëse njeriu gjithsesi besimtari smundja agjerimi ja rëndon smundjen, atëherë në këtë rast ai obligohet, nëse bile dietarët kanë përmend edhe obligohet të mos agjeroj. Nëse smundja i përketsohet, ose nëse smundja edhe nëse shtyhet, njeriu mund të ketë për shembull ndonjë smundje që nëse agjeron i zgjatet shërimi, bëhet 2 javë ditë. Nëse nuk agjeron, atëherë mund të shërohet për shembull për 2-3 ditë. Atëherë në këtë rast ky njeri i lirohet dhe mund të mos agjeroj, vetëm pse po i bëhet shtyrja e shërimit. Prandaj motra jon të mos ketë fare vesvese apo të ketë dyshim në atë se ajo nuk është duke bërë mëkat, as pak. Përkundrazi, ajo është e liruar nga agjerimi dhe ajo inshallah do të shpërblehet për punën e saj që ka bërë në të kaluarën, edhe pse ajo disa dietar obligojnë, disa e preferojnë që për ditët që nuk ka agjeruar, që ajo ta ushqejë nga një të varfër, pra fidje të jep për çdo ditë që nuk ka agjeruar, sikurse në Ramazanin e kaluar, po edhe në Ramazanat e ardhshme. Po, atëherë pranojmë me njëherë telefonatën në radhës, cila është duke pritur në linjë, përshëndetje. Selamu alaikum. Telefonata, jeni në linjë? Po, alo, selamu alaikum. Aleikum selam. Aleikum selam, rahmatullah. Kom dy pyetje, hoxha. Po. Pyetja parë është se kom një dhimbje në gjoks edhe në gjaks, dhe në sonë. Kështu që ndo një herë kom nevoj, do më shdo për me kadua e rrimbje, do të bide pak uj. Kështu që kom qenë gjenushën dhe kom qenë diturum me prish në gjenimin për shkak të asaj rrimbje. Po, dhe pyetja tjetër cila është? Shka që shmo në të njerë me bërë zhjë dhe këtu. Pyetja e dytë, a prishet nxënimi me tableta supozitore? Me tableta, çfarë tableta? Ose qira që fillojnë ndryshe me ose. Po. E qartë. Ju falënderit që na telefonuat, atëherë hoxhë t'japim përgjigje shikuesit. Po. Në këtë rast agjerimi do thotë vllau përmendi se ka vështirësi dhe është i obliguar që të përdor tableta apo terapi të caktuar. Prandaj në moment që ai ka dhimbje duhet të përdor, përndryshe dhimbja nuk i nalet. Në këtë rast ai normal e përdor për arsye se ai është pe atyre njerëzve që lirohet nga agjerimi. Mirpo lirimi nga agjerimi edhe këtë duhet ta potencojë të jetë më e qartë, nga se shumë njerëz nuk e kuptojnë. Nuk do me thonë që tash nëse ki nevoj të marrësh ushqim, këtë rast ilaç, më falni, ki nevoj me marrë një ilaç me një gotë ujë, kurse ki mundësi të agjerosh, ki mundësi të ndalësh të mos hash ushqim, atëherë në këtë rast ti mjaftohesh vetëm me atë sa ki nevoj për me largu atë mundin apo atë vështërsi që ki je. Pra në këtë rast e merë një gotë ujë me ilaç dhe e vazhdon agjerimin për shkak të respektit ndaj Ramazanit. Pa. Edhe pse ajo ditë është e pavlefshme në aspektin e kështu, ajo duhet të agjerohet më vonë. Mirë po, nuk të lejohet që ti që gjatë ditës të kënaqesh me ushqim, pra duhet të shfaqesh respekt për agjerimin. Ajtë sa ki nevoj... Të pranojmë tani një telefonat tjetër, sepse po është duke pritur në linjë, përshëndetje. Selamu alaikum. Selamu alaikum. Aleikum, jam selam. Fituja nga Prishtina. Selamu. Cila është pyetja juaj? Jam që 17 vite prej sundës të epilepsis edhe përdoj terapin. Edhe kam pasin në ndim për me agjeru Ramazanin, po nëse kam pas mësit. Ka mundet në më tonë hoxha. Ju falënderit edhe ju. Atëherë hoxhë, t'japim përgjigje shikuesit më herët që pyeti rreth
dhimbjes në gjoks me pak përdorim të ujit atëherë. Po, me atë e sharum do të thotë që ajo do të thotë i lejohet të përdor, dhe ajo është i liruar për shkak të smundjes, kurse përdorimi për tabletat. Po, tabletat të cilat e i përmendi siç ai siç thotë tek ne çirave, thotë ata nuk e prishin agjerimin. Pra agjerimi prishet çdo gjë që hyn nëpërmjet kanalit të ushqimit, pra gojës apo edhe hundës, pra nëpërmjet fytit, dhe që depërton në bark dhe që është për qëllim të ushqimi, pra është për qëllim të ushqehet. Nëse diçka depërton gabimisht që nuk është ushqim, pra nuk e prish agjerimin. Pra e prishin agjerimin vetëm gjëra që depërtojnë në lukth apo nëpërmjet fytit dhe që janë ushqyese. Kurse i përket motrës tonë që Allahu inshallah lutim Allahun e mëdhishëm këtë ditë të bekuar dhe në këto momente të bekuara që Allahu ta shërojë nga kjo smundje e cila është mjaft smundje sprovuese. Prandaj themi fettakullaha mastata'tum, keni frikë Allahut sa të keni mundësi. Dhe në këtë rast nëse smuja ju pengon të agjeroni, atëherë ne nuk mund të themi asgjë tjetër përveç se atë që ka thotë Allahu i madhërisht, famen kanë minkum maridan aw ala safarin fa'idatu min ayamin ukhra, kush është i smur për juve apo nuk është në udhëtim, atëherë ai obligohet që ditë për ditë me kompenzue. Po në këtë rast nëse smuja është e pashërueshme dhe nuk është momentale, por është smundje që shoqëron njeriu gjatë tërë jetës, atëherë siç tham edhe më herët, disa prej dietarëve e kanë obliguar dhënien e fidjes nëse ka njeriu mundësi materiale, pra me dhënë një ushqim ditor për çdo ditë të mos agjerimit, kurse disa të tjerë edhe e kanë preferuar, prandaj këtu njeriu duhet ta gjej veten ku e ka ku e gjen veten më qetë për me vu. Kishte më qenë mirë që nëse ka mundësi motra dhe edhe ai vëllai më hershëm që përmendi më herët që për çdo ditë të pa agjeruar të ushqej nga një të varfër para me një ushqim ditor. Po mirë, presim tani telefonatën e radhës. Përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Selam. Dhe shami po të pyetim se fëmë dhe jot. Po. Dhe shami të pyetë hozin dhe në qashë ushqen në fjetë, kur jenë agjerushëm, edhe pykja e dytë është për me bo njëtë, që do të me bo njëtë në sëfër, ma si të krymina së sëfërin, po do i konë dhe dytë që mëna me bo njëtë dhe gjatë ditës. Ta është nuk përja me kur do të me bo njëtë apo gjatë ditës, apo në sëfër për dhe përfundojna. Ju falënderit. Ju falënderit gjithashtu, ju përshëndesim. Atëre hoqë, fjetja gjatë agjerimit. Po, fjetja gjatë agjerimit nuk janë për gjërave që ndikojnë në agjerim, që e prishin agjerimin. Mirë po, që njëri ju qëllimisht të bëjnë do një plan, që ti ikë asaj vështirësis, apo ati lezetit agjerimit, duke qëndrua gjatë tërë natën zhuar, kurse ditën të flej gjatë tërë ditës, atëherë ajo është e pa justifikueshme, edhe pse themi se agjerimi është i vlefshëm, nuk mund themi që nuk është i vlefshëm, mirë po sa është i, këtu të dallojnë shikuesit nderuar. Gjë e mund tjetë e vlefshme, mirë po ashtë e pranume, ajo i mbetet Zotit. Në aspektin e përgjithshëm nuk të themi se gjumi nuk ndikon në prishin e agjerimit dhe në vleshmërin e agjerimit. Mirë po, sa është i pranuar ajo te Allahu, ajo që është i mbetet ndërmjet tij dhe Allahut. Por pa dyshim, besimtari nuk mund tjetë agjerushëm dhe tjetë çdo herë në gjumë, pra arsye se duhet me falë namazin e drekës, duhet me falë namazin e qindis, e kështu me radhë, prandaj mëse paku duhet zgjohet bile për namaze. Pra nëse është në një moment i caktum, pra njeriu ndodh diçka në një e papritur, ka qenë i lodhur 2-3 natë, s'ka pasur mundësi të fjetë për ndonjë arsye, dhe tani ka ndodhur që ka fjetur gjatë tërë ditës duke u zgjuar vetëm për namaze dhe ka vazhduar gjumin, themi që nuk prish punë me këtë qëllim, me këtë rast. Mirë po të bëhet ajo si traditë, ajo Allah inshallah na mëshiron, për arsye se ajo nuk është në rregull. Po. Atëherë pranojmë një telefonat tjetër para se të përgjigjemi pyetjes së dytë. Si duket kjo telefonat iku? Atëherë hoqë pyetja e radhës ishte si duket kemi përsëri telefonatën. Përshëndetje. Selam aleikum. Alo. Po, po e dëgjojmë, jeni drejt. Selam aleikum. Aleikum selam. Unë jam në shtet kronik të Frimarjes. Që që mjekëm ka thonë mërëna 2 litrave uj duhet mi pi në gjithë dhe ditë. Që që këtë pytja kam. Ashtë, dhe me thonë, a ka mundë si mësë me një muheq. Ashtë e qartë pytja ju. Që gjatë ditë në me mërëmat që ka herë para namazit kotë nga. A prishet namazit. A dhe që për të mësë.
Po. Hoxhë, ti japim përgjigje shikuese se cila pyeti për niyetin. Kur duhet të bëjmë niyetin apo? Po, niyeti bëhet para se të filloj agjërimin. Zaten edhe vetvetiu ngritja në syfyr, ajo është niyet. Vendosmëria, niyet nuk ka nevojë njeriu me thënë me gojë që do të vendosim me bë kët. Por vetvetiu ngritja në syfyr është niyet. Prandaj besimtari nuk duhet as pak as të dyshoj në atë, atë agjeroj apo të mos agjeroj. Njeti vijet apo shfaqet rëndësia e tij më së shumti për shkakun njeriu kur është në udhtim. Ha, aty duhet më bën njet a do të agjeroj apo jo, se përndryshe besimtari në asnjë moment nuk duhet të dyshoj në atë se kur hyn Ramazan ajo vetëm se dihet që pe fillimi duhet vendosi që të agjeroj dhe nuk ka rrugdalje tjetër. Prandaj duhet çdo herë, pra njeti do të thon vendosja për me agjeruar. Dhe vetvetiu kur njeriu vendos pej neve çdo kush, çdo besimtar pej fillimit të Ramazanit vendos që ka më agjëruar dhe çdo herë është në përsjelljet e atij niyeti. Edhe pse niyeti për të rritur më së miri njeriu kur zgjohet në syfyr, e han syfyrin dhe e përfiton nga bereqeti i syfyrit, dhe në anën tjetër edhe ajo llogaritet si niyet apo vendosje për më agjëruar ditën e Ramazanit. Po, pyetja tjetër ishte personi tha jam kronik dhe mjeku i ka preferuar që të pi 2 litra ujë në ditë. Sa i përket preferencës së mjekëve për me pi 2 litra ujë në ditë, dëgjoni, kjo është një preferencë e përgjithshme. Nga se në ditët e nxehta, të gjithë mjekët preferojnë, edhe njeriu që nuk ka kurfar smundje preferojnë që ai të pi 2 litra më së paku ujë. Dhe 2 litra ujë mund të kompenzohen. Nëse është pyetje 2 litra ujë, atëherë njeriu mund të përdor 2 litra ujë edhe më tepër prej iftarit deri në syfyr. Mirë po, nëse ndikon drejt për së drejti që ai duhet këtë ujë me përdor shpesh gjatë ditës, çdo 1 orë, çdo 2 orë, në këtë rast nëse është mjeku besimtar, pikëspari musliman dhe ekspert, pra të mos jetë mjek vetëm hajtë të jetë mendim, por ekspert i lëmisë së tij, i ekspert apo specialist i kësaj smuje, dhe ai mendon se ky i smur duhet patjetër të përdor ujë, se përndryshe nëse nuk përdor ujë, atëherë smuja e tij do të ketësohet, atëherë në këtë rast ati i lejohet që në këtë ditë nxehta të mos agjëroj, mirë po obligohet që pasi që kjo ka vetëm e kufizuar me ujë, atëherë ai nuk ka rrugdalje tjetër përveç se me kompenzu këtë ditë në ditët kur është koha më e ftoft, kur nuk është nxehtë, pra kur nuk ka vështirësi. Mirë po vetëm ashtu themi, më ka thënë mjeku me përdor 2 litra në ujë, 2 litra ujë në ditë dhe tash un duhet ta dëgjoj mjekun, kjo nuk qëndron. Pra, nga se 2 litra në ujë, 2 litra në ditë ujë duhet me përdor gati çdo njeri, edhe që ai që është i shëndosh. Pranojmë tani një telefonat tjetër dhe një herë është e fundit për emisionin e sotëm. Dështoj kjo telefonat, i kthehemi pyetjeve të shkruara, thotë hoxha, bën të bëjmë dua pas farzit dhe tjetër. M'fal, nuk e di, harova një pyetje parashtroi ky zotriu, po un tash e harova se dy pyetje parashtroi. Ky fundi që ishte, po tash nuk e di nëse regjia e ka mbajtur mend atë. Mos më hak, e di që ishte një pyetje tjetër, po nuk e mbajta mend. Pyetja pra e radhës në formë të shkruar që ka ardhur, a bën të bëjmë dua pas farzit dhe a ka ndonjë lutje tjetër në sejdë përveç subhana rabbiyal ala? Lutja pas namazit, po, ban të bëhet, nga se është prej momenteve kur njeriu kur e kryen një punë të mirë, zakonisht kur e përshëmon në fund të agjërimit, në fund të namazit. Pas çdo vepre të mirë, njeriu të bëj dua është e preferuar. Pra lejohet, nuk ka kurrë gjë të keqe. Kurse sa i përket dua subhana rabbiyal a'la në sejdë, është dua e cila transmetohet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është që thuhet më së paku 3 herë, mirëpo njeriu, gjithsesi besimtari i lejohet të bëjë edhe dua të tjera për të cilët ai ka mendon apo që ka transmetime që pejgamberi sallallahu ka bë lutje. Mirë, po nuk do më thonë që është e përkuzume vetëm për atë ras, por lejohet që të bëhet edhe në sejdë. Bile, sejdëja është momenti apo pozita më e vlefshme dhe pozita më e mirë që njeriu të bëjë dua sa më shumë. Dua, pra, nga se është, si thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njeriu që si besimtari ku është namaz, kur është në pozitën e sejdës, është më afër Zotit. Nga se aty edhe arrijet ai nënshtrimi i plot, dorëzim i plot, me gjitha si me në aspektin shpirtëror, po edhe ashtu edhe fizik, pra në nështrim dhe i Zotit, dhe njeriu sa ma shumë gjithësisht besimtari, sa ma shumë i nështrohet Zotit, a i aq ma lartë e ngrit vlerën e ti të Zotit. Në këtë rast, duaja është e pranume, prandaj njeriu gjithësisht besimtarit i lejohet të bëj dua edhe të tjera, pra
posaçërisht në namaze nafile, bile disa për dietarëve e lejojnë që edhe duaja të bëhet edhe në gjuhën am, pra gjuhën ton shqipe, pra po flas për namazet nafile kur falet për namazin natës, pra njeriu i lejohet të bëjë duan sejdë edhe në gjuhën e vet. Inkuadrojmë tani telefonatën e fundit për sot. Përshëndetje. Selam aleikum. Aleikum selam. Cila është pyetja juaj? Unë së pari ju përgëzoj për emisionin edhe për punën juaj. Faleminderit. Është shumë ndihmuese për popullin ton. Edhe do isha me po një pyetje. Mhm. Cila është pyetja juaj? Prishja e agjerimit nga një student, më thonë, dikush që studion, nuk është kur ajo ngarkesa atë e ngarkon, që dhe nuk mund të përqendrohet për shkak të agjerimit, atëherë nëse prishaj, unë sa e di është duhet të agjerohet 2 muaj kefaret. Dhe këto muaj që do të thonë 2 muaj që do t'i agjeroj. Ai, a duhet që a mund të ndonjë një mënyrë tjetër të kompenzoj ato 2 muaj? Këto dësha me ditë. Selam aleikum. Ju falënderit që na telefonuat, ishte një herë edhe telefonata e fundit, miq të nderuar, atëherë hoq të japim përgjigje shikuesit. Pra njeriu nëse bën e prish agjerimin qëllimisht rreth dëmsh problemit apo kompenzimit të saj janë dy mendime të dietarëve. Mendimi i parë e që i takon edhe me dhevit Hanefi që është që për çdo ditë të pa agjeruar duhet ta kompenzojmë me 60 ditë plus 1/61 ditë. Kurse mendimi i shumicës dhe që bazohet në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që është shumë konkret e ata e kurzojnë vetëm me gjithsesi e përkufizojnë këtë kompenzim me këtë dënim vetëm për ata i cili bën marrëdhënie intime gjatë ditës. Pra ai i cili bën marrëdhënie intime gjatë ditës, ai obligohet në 60 ditë plus 1/61. Kurse ai i cili agjeron, gjithsesi e prish agjerimin me ushqim apo me pije me qëllim, atëherë ai duhet të pendohet tek Allahu dhe atë ditë ta kompenzoj ditë për ditë. Dhe tani forma e kompenzimit është e përcaktuar me agjerim 60 ditë plus 1. Nëse nuk ka mundësi, pastaj vjen tjetra. Nëse nuk ka mundësi me agjerue, atëherë nuk duhet të ikë përgjithsisht dhe të kaloj në ndonjë atë gradë tjetër. Pra ose 60 ditë agjerimi plus 1 ose lirimi i një robit ose ushqimi i 60 të varfëve pra me ushqim. Pra kjo ishte përfërsisht apo në formën e përgjithshme përgjigje, kurse tash më rënë mend pyetësi i cili parashtroi më herë dy pyetje. E pyetja e dytë ishte çështja e kotjes para namazit, nëse kotemi a prishet abdesti. Kotja e cila apo gjumi themi i cili realizohet duke qenë i mbështetur në diçka, nëse mbështetemi, atëherë prishet. Po vetëm kotja ashtu duke qëndruar ulur apo duke qëndruar në këmbë nuk e prish abdesin, as nuk e prish namazin. Atëherë hoxhë, ne falenderojmë që na shoqëruat sot dhe u dhatë përgjigje shikuesve tanë në të cilët na telefonuan dhe kishin hallë të ndryshme rreth agjerimit. Allahu shpëlbet për ftesën dhe inshallah Allahu na ka mësuar me dhënë një kontribut dhe vash zoti që kemi përfituar pikëspari ne pastaj edhe dëgjuesit dhe qoftë Allahu i kënaqur me neve dhe me shikuesit tan. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, këtu erdhi fundi i emisionit të sotëm të Drejtë për Drejtë, kushtuar muajit të madhërisëm të Ramazanit. Dërsa ju mos e ndroni kanalin e PIS TV, vazhdoni të qëndroni me ne dhe shoqëroheni me emisionet e tjera të cilat ju presin në vazhdim. Deri në takimet tona të radhës, selam aleikum dhe mirëmbëjtje. Oh.